Fjala fundit. Për mua është... Mundo t'jesh... Politik në shërbim të hegemonisë sërbe në rajon. Politikisht do dashosh deri në fund. Së dyti, interesi ju si shqiptar, interesi më i madh është Kosova. Dhe bie dakord që ne si shqiptar duhet ulemi midis nesh në radhë parë, përcaktojmë një qendrim për bashkët dhe pastaj dalim në tregun rajonal. Dalim bashk, politik thua. Apo ekonomik. Dhe e treta, ne orientimin e kemi dhe bashkimi Europian. Jemi shtet pro përëndimor. Ti shërbejmë antarësimit në bashkimin Europian dhe procesit Berlinit. Të presim, thua pafundësisht. I cili ka të gjitha mekanizmat për të zhvillu edhe parat për të nxitur edhe bashkimin, bashkëpunimin ekonomik rajonal.